Nga zgjedhjet në Malin e Zi dhe një përshkrimi të rezultatit, do doja të ndaleshim më tepër tek ajo për cilën javën e kaluar në fakt kemi folur gjëre gjatë për mënyrën se si po menaxhohet situata dhe tensionet e kaluara në veri të Kosovës, nga vetë Kosova, nga Shqipëria me ndryrjen e Ramës, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian apo dhe përgjigjet që jep Serbia her pas here. Shtetet e Bashkuara të Amerikës duket se në fakt i kanë ulur tonet ndaj kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, edhe pse ende publikisht nuk ka ndonjë njoftim nëse Kurti do t'i përgjigjet pozitivisht kërkesave të vendosura nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të çtensionuar situatën në veri të Kosovës, siç thon ata. Në një intervistë për Institutin për Politikë dhe Ekonomi të Europës Juglindore me Selin në Beograd, Escobar tha se Kosova mbetet një partner i rëndësishëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Diçka që në fakt e kemi komentuar prej shumë kohësh në Euronews dhe që dihet botrisht. Megjithatë kam në këtë çast në një lidhje direkte avokatin Tom Gashi. Gashi, të përshëndes. Shëndetje. Kurti është partneri ynë, pavarësisht se është pak karakter i vështirë. Ishte pak a shumë kjo. Javën e kaluar. Por a vut në siklet me ato paralajmrimet, jo do të bëhet kështu, jo do të shpalli non grata, jo do të bëhen sankcione, jo thuja se do të po fillon edhe është partneri ynë, tha. Pavarësisht se ka pak karakter të vështirë, po është i menaxhueshëm, besoj. I menaxhueshëm është Albin Kurti, por edhe secili që është në vetë vendosje, sepse menaxhimi jon është që mos t'ja japim verim Serbisë dhe askujt tjetër. Do thotë Albin Kurti nuk është një person i cili bën pazare, themi edhe pse këthe përdora i kolegu im nga Mitrovica, me teritorin e Kosovës. Dhe që ate që kërkan Serbia, ndonjëherë edhe për mes Amerikanëve, nuk mund të marrë kur dhe nuk duhet lejot që komunat tona veriore apo veriu i Kosovës që me negociata, me asociaciona, po çfarë do lloj marveshe që mund të vinë që ta rrezikoj teritorin tonë. Sepse si dorela ju e dini më shumë se të tjirë, sepse merrni me këtë çështje, në momentin që formot një asociacion i tillë me kompetenca ekzekutive, është lindja e një republike sërbe në Bosnjë. Dhe Escobar si Amerikan, si diplomat Amerikan, besoj që ka provojën më tepër se të duhur për ta ditur se çfarë si vepruan në Bosnjë dhe çfarë krijuan. Krijuan një monstrum që nuk mund ta kontrollojnë për më tepër se 28 vite, faktikisht po bën 3 dekada, e cila është e vërtet që në Dayton me nënshkrimin e marveshjes për Bosnjën, lufta u ndalë, u krijuan gjëra çfarë u krijuan dhe Republika Srpska apo Sërbe po e rrezikon gjithë shtetin e Bosnjës dhe është një shtet jo funksional. Do thotë kur flitet për Bosnjën, se cili ti bjen mend kjo Republika Sërbe e cila është në kufi me Serbinë dhe që do të ishte një situatë pak a shumë e njëjtë nëse do të lejonim ne asociacion të tillë në veriu në Kosovës. Zoti Albin Kurti, si që dini, është kryeministri i cili nuk është i shantazhuar, nuk mund të shantazhohet, nuk është i korruptuar dhe nuk mund të korruptohet dhe nuk e ka barën e dikujt tjetër që ishin më herët në vendin e tij që pak a shumë kishin probleme edhe me të drejtën ndërkombëtare që u përmendet her pas herë dhe këtë e dini që ne faktikisht në vitin 2008 e shpallëm pavarësi, në 2010 ishte aktgjykimi i gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë në Hagë që betonoi pavarësinë tonë, ishte dikush i thot Bibël, dikush i thot Kur'an, por ishte diçka e shejtë. Dhe në vend që ne ta përdorim këtë aktgjykim të gjykatës ndërkombëtare në Hagë për pavarësinë tonë, ne apo ata para Albin Kurtit filluan të bisedojnë me Serbinë, të bëjnë negociata në Bruksel për çështje të brendshme të Kosovës. Çka pritet edhe pak se ende se për. Jo, se kam një lajm dhe më duhet ta ndaj dhe vazhdosh aty ku e le, të lutem. Vetëm më thuaj pak rëndësinë e kësaj që është publikuar nga zoti Shqiprim Arifi, kryetari i komunës së Preshevës. Do doja një koment nga ana jote për këtë. Sot kam pranuar një ftesë për paraqitje në gjykatën e Serbisë me arsyetimin se kemi shkelur ligjet e këtij shteti për faktin e vendosjes së flamurit kombëtar shqiptar në hapësira publike. Kjo ftesë dëshmon edhe më shumë shkeljet dhe diskriminimin që Serbia ja bën shqiptarëve të Luginës, por për flamur do të paguajmë gjithmonë, thot zoti Shqiprim Arifi. E kemi thënë edhe me ju, në emisionet e juaja. Vetëm imagjinone një situatë hipotetike, do thotë që të kishte protesta të shqiptarve në Preshevë, Bujanovs, apo në Medvegja. Si çfarë do ndodhte dhe si do ishte reagimi? Si do të ishte reagimi? Dhe vetëm imagjinone që nëse një sit speciale të Serbisë, nëse aty ne themi kështu automjeteve të blinduara, do t'ju vendosej flamuri i jon kombëtar.
do thot te që Shqiprimi për e përmen. Dhe vetëm vendosi që të kishte turma të shqiptarve që do të bënin protesta të dhënshme si që bën këta kriminel të Serbisë të dirigjuar nga Vučići, do thot në pjesën ku jetojnë shqiptar. Do të ishte faktikisht një gjë e trishtueshme sepse ata nuk do t'i lejonin, ata nuk do të vepronin si policia jon, e cila është trajnuar nga Amerika, nga Shtetet e Bashkimit Evropian dhe që i respekton standardet. Do thot, po e sheni që vetëm me vënjen e një flamuri kombëtar, Shqiprimi i dërgohet të ftesë nga gjykata e Serbisë, do thot nga gjykata të serbe, se gjykata shqiptare atje nuk ka, dhe po e sheni që kjo e bën kaq publike që po don me paraqit veten si një heroj, do thot kombëtar që nuk shkon. Gjykata, nëse nuk shkon, e marrin me dhunë, po duket që një qëllim i protagonizmit të tij dhe ne mbajmë mend që deklaratat e tij kundër Albin Kurtit javën e kaluar ishin shumë të ashpra në televizionet të Shqipërisë, saqë ishin krejtësisht të pakuptueshme. Tani po i dhem shqiptimit, po që i kanë dërguar këtë ftesë, po javën e kaluar ishin deklarata kundër, themi kështu, apo në disproporcion krejtësisht me lëvizjen vetëvendosje, me kryeministin ton, saqë në prizmin tim ky u identifikon një prej atyre që i kemi në Kosovë dhe diku tjetër, do thotë që më tepër kërkojnë gjëra, do thotë që thuja se, apo të themi pak më botë, do thotë thuja se janë me një linë me Vučićin apo me Serbin. Pse, në që aspekt? Çfarë kërkoj zoti Arifi se se kuptova, më falë? Jo, ishin, pra, ishin faktikisht... Thua që në një moment që ndodhë ajo gjë në veri të Kosovës i kërkon të llogari Kurtit, po kur i ndodhë veta ti pas taj e shenë ndryshe situatën. Prej kujt është do me kërku? Ndim prej Edi Ramës, prej Kurtit, prej te, prej me, dhe prej me mundë, se unë jam avokat, por nuk mund të përfasoj Serbi. Kështu që duhet të jenë balansuar dhe po e shifni, do thot me një ngritje të flamurit kombëtar çfarë po i ndodh, po e kërkojnë në gjykatë sigurisht që për ta marrë pyetje për shkelje ligjore që Serbia e konsideron ende ngritjen e flamurit kombëtar si vepër penale apo si kundërvajtje apo çfarë do lloj që është. Ndërsa ne në të gjitha komunat ku janë serbët me shumicë, që keni pa flamurit, do thot e bëjnë me flamurit të tyre, do thot sikur të ishte epiqendra e Serbisë. Dhe ne prap i durojmë kuptimin që duam që çështjen e veriut dhe çështjet tjera të zgjidhim. Kjo pak tension në atë moment që në katër komunat hoqën flamurin serb për të vendosur flamurin e Kosovës. Nëse kujton. Flamurin serb si ndalon askush që ata ta mbajnë në përshtëpitë e vet, sepse ata janë serb. E kemi parë dhe me pamje dhe i kemi komentuar dhe bashk. Por jo në institucione, se momentin që e ki në institucione, po saqërisht në verin e Kosovës, flamurin serb, dhe i ki mbishkrimet vetëm në gjuhën qirilic dhe të tyre, sërbe, dhe i ki strukturat paralele, brenda objekteve komunale. Ta shkemi marrë vesh me ty, po i themi komunale për me qenë kuptushëm, edhe pse dje që për bashki, do thot, nëse qeveria Kurti i lejon të struktura paralele, do thot, është thjesht dorëzim para bandave kriminale. Gjë që vetëvendosja dhe Albin Kurti këte nuk do të bëj se ne nuk i kemi, do thot, nuk i kemi bërë askuj. Dhe duhet ta dim që me, do të thot, me planin e presidentit Aftisari, kësaj që e kemi lejuve dhe ne, ta formojmë një super pakicë kombëtare që janë sërbë, ne paramendojmë vetëm për shkak përkatësisë nacionale të tyre, ja urujmë më tepër se 10 vende në parlamentin e Republikës Kosovës. Do të thot, është diçka që përkatësia nacionale po ja siguroj ka që tjetë deputet i kuvendit Kosovës, pa marë parasysh atë din shkrim lexim, apo ka dy ditë shkollë, apo çfarë personi është. Dhe pastaj, përveç kësaj, ata mund fitojnë edhe mandatet të tjera. Dhe ne duke i lejuar kështu, për 24 vite kemi arë në një situatë të tilë, sa që kur Albin Kurtin, kuptimin qeveria, apo kryetarët e bashkive, e vëjmë flamurin e shtetit të dhe, duke që është fundi botës dhe sërte nuk mund të adurohë. Regjia, më konfirmonit dot, me zotin Arifi, lidhemi dot në këto qaste? Ok, për pak qaste, me sa duke du të kemi në një lidhje direkte. Po, dera tërë, duat të komentoj pak me Gashin, diçka që pasit për cilë zotin Arifit do mund të analizëm edhe më gjatë si tem. Gashi, si e pret... Atere, fillim i shpytja parë, për para takimit Rama Kurti, ti vetë personalisht, me aq informacion sa ke, po dhe duke njohur Kurtin, mendon që Kurti aktualisht që ne të dy jemi duke folur e ka lexuar draftin e dorëzuar nga Rama tek Scholz dhe Macron, apo është thjesht deri diku aktrim politik fakti që thotë se kam parë. Ne nuk bëjmë teori të konspiracionit. Ne i themi diçka tjetër që ata që na shohin për ne dita e sot ne është një prej ditëve më të gëzuara, më të lumtura sepse kemi 24 vjetorin e qlirimit të Kosovës. Kjo është piknisje. E po. Do thotë ishte diçka që
ushtria qëllimtare e Kosovës e filloi, së bashku me NATO-n e përfundoi. Dhe ju e dini që në NATO, shtetet e bashkura të Amerikës janë kryesoret. Dhe thot, në ndihmuan të qlirohemi dhe ne ma të themi kështu ushtarë, po letë sërbë nuk kemi dhe nuk do t'i kemi kur. Dhe për këte, se cili shqiptar ndihet krenar me ditën e sotme, sepse fituam lirin përjetësisht, nuk është kjo një liri e përkashme, si që dikush me ndonë, që nëse ndërkomtar nuk na përkraj, Serbia prap do t'na okupaj. Ka kaluar koha e tyre, ne kemi ushtrinë tonë, kemi policinë tonë, i kemi shqiptar të vetëdijsuar, por ju kemi edhe juve, jemi vëllezër apo jo? Patjetër, do mlejosh vetëm një moment? Se ti vllajin e do ti gashi po draftin si ado, po do të pyes pastaj për këtë. Më pyet vetëm një minutë, të lutem, se dua e kam vetëm pak minuta. Zotin Arifi, se më duhet ta përcjell shumë shpejt. Prandaj, kryetarin e komunës së Preshevës, i cili e kam shumë pak minuta dhe atë e kanë hedhur në gjyq në Serbi. Ti do më mirë kuptosh, gashi. Dhe do kesh dhe mundësin t'ja thuash pak atë që më the mua nëse do duash, po pak më pas. Zoti Arifi, çfarë ndodhi? Pse keni bërë një publikim në rrjetet sociale ku thoni se ju kanë hedhur në gjyq vetëm për flamurin? Po, sepse është fakt, sa po e pranova pak më herët vendimin e gjykatës, që tani gjindëm para gjykatës për shkak të hudhjes flamurit kombëtar në 28 nëntor në godinën e administratës komunale tonën, kështu që e pata dëshirën të bëjmë share në shqiptarët kudo kohë që gjindën, se represalet e Serbisë nuk po ndalen, jo vetëm ndaj meje personalisht, por edhe ndaj të tjerëve, shqiptarëve në luginë të Preshevës, nuk po ngadalësohet tempo i diskriminimit nga Serbia në luginë të Preshevës për kundër zbilës pushtohet, sidomos pas asaj që ka ndodhur në veri të Kosovës dy javë të fundit, represalet jo vetëm ndaj meje, por edhe për shembull ndaj vizitorëve, ndaj qytetarëve të Kosovës, se cilët kalojnë pikën kopitarë në dhejën në bardhë, ndalon për 24 orë në burg, tek ne inspektorët e ndryshëm republikan javave të fundit kanë bërë praktisje që të pa planifikuar dhe të pa paralajmruar në institucionet komunale tonë në Preshev, pra efektet të cilët kanë ndodhur në veri të Kosovës na kanë prekur direkt për direkt neve në luginë të Preshevës dhe kjo nuk ndalet dot. Më bëri përshtypje një koment i Zotit Gashi dhe po e ndaj me ty me qënë se ke qënë duke u bërgati për të lidhur me programin dhe nuk dua të duket sikur folëm pa prezencën tuaj. Keni pasur dalje të shumta në media lidhur me situatën në veri të Kosovës, ku deri diku keni shfaqur edhe kritikat tuaja, po ju më thoni nëse ne kemi kuptuar gabim, ndaj Zotit Albin Kurti. Në këto qaste, po thoshte Gashi, deri diku ka ndodhur e njëta gjë në rastin tuaj, pse këtë herë mendoni ndryshe? Çfarë ka ndodhur njëjtë? Gashi, nëse doja serosh pak atë që thet, lutem? Jo e njëjta. Një situatë shumë e vogël, themi kështu, do thotë ngritja e flamurit kombëtar që është e mirë, por po ju dërgon para gjykatave të cilat janë gjykata serbe, sigurisht se atje gjykata shqiptare nuk ka. Dhe po e shihni se me sa mlef ja u kthejnë, për një çështje që është normale, do thotë në rruzullin tokësor, secili ti garantohet në vendet demokratike që ta ngrit flamurin e vet kombëtar, sepse shqiptar jeni ju, jam unë, është si Dorela dhe ne shqiptar kudo në rruzullin tokësor, që jemi shqiptar. Pastaj pa marr parasysh ku ne jetojmë, Kosovë apo do thotë në vende të tjera, ato janë çështje shtetërore, sepse ne është e vërtet kemi flamur tjetër, por flamurin kombëtar kemi të përbashkët. Dhe me një gjë të tillë, do thotë me një çështje të tillë, po juftoj në gjykatë dhe gjykatat do thotë do të vendosin se çfarë ka ndodhur sipas tyre. Ku kishte pikën që nuk takoheshe me Zotin Arifi? Kosovës. Do thotë ato protesta të dhënshme të kriminalëve, të dërguar, të infiltruar nga Vučići dhe që Albin Kurti tentoi faktikisht që përmes përdorimit edhe të policisë tonë speciale, sepse kemi të bëjmë me superkriminalë, që të fut në godina, në 4 godina të kuvendeve komunale, të komunave, këta që fituan zgjedhjet, që gjithë janë shqiptarë dhe mirë që janë shqiptarë, duke që spaku me një televizion kam dëgjuar që ndoshta nuk keni pajtuar me këtë strategjin e Zotit Kurti.
Ne sigurisht që duhet luftojmë për flamor, kudo që janë shqiptar, duhet luftojmë posaçërisht në veriun tonë, sepse atë. Ja ta pyesim, ku nuk pajtohesh me Kurtin, se ndoshta kemi kuptuar dhe gabim. Ku nuk pajtohesh me Kurtin, Arifi, në cilën lëvizje të tij ndërkombëtare apo dhe brenda për brenda Kosovës? Unë duket kam qenë një nga politikanët më të parë i cili e ka cekën që shteti i Kosovës dhe shtrirja e suverenitetit në veri të Kosovës i domos, nuk është problemi në vetë vetiu në saj, por është problem kur ti e bën atë pa koordinim me shtetet e bashkuara dhe me bashkimin evropian. Sidomos, kur shtetet e bashkuara dhe bashkimin evropian të japin afatët për të reaguar në form konforme ndaj politikave të tërë në vendin tonë edhe rajonale, dhe shtrirja e suverenitetit në thelb nuk ka asgjë kundër, sepse i takon një shteti dhe një shtet ndërtimi, edhe kjo është që une e përkrahi, por e kundërshtoj, edhe e kritikoj, edhe e marr atë drejt me kritiku, edhe pavarësisht sa profilat të vetëvendosjes muan ditë me shkruen edhe me shajnë, apo sa antarët të vetëvendosjes dojnë me justifiku liderin e tyre suprem, i cili merr vendime në mënyrë kështu të kategorik dhe pa pyet askënd, as në partinë e vet, po as në botë, e thonë të kundërtën. Edhe mos më intereson kjo, pavarësisht a thot zotri Gashi apo a thot dukush tjetër në Shqiptari, unë e di sakt që unë jam në vi politike me ndërkombëtar, jam në vi politike edhe me Tiranën zyrtare, jam në vi politike edhe me të gjithë partitë tjera në Maqedoni dhe në Kosovë, dhe i vetmi i cili nuk është në vi politike me të gjithë këta aktert, është vetë vendosja dhe antar të saj, të cilët janë më mirë servil ndaj Albin Kurti, se sa më konën servil ndaj Amerikës edhe ndaj Bashkimit Evropian. Kjo është kritika jeme, edhe unë po ju kallëzoj. Unë jam viktimë politikave të vetëvendosjes në Luginë të Preshevës, si çdo shqiptar tash në këto ditët që është viktimë në Luginë të Preshevës, dhe sa dojnë thoni ju agjën në Prishtinë, edhe ku do koftë në Kosovë, dhe shani gjithë ditën 24 orë, nuk është problemi jem. Unë jam me vetveten konfident, edhe ju shani se mua vetëm shumë motivoni. Është dikush që po e shon. Por nëse lejo. Jo, jo, ai ta shpjegoi, se dua ta bëj, dua ta përmbledh. Ai ta shpjegoi shumë qartë, Gashi. Nëse ju keni dikim në vetëvendosje, zotri Gashi. Hajde bëni një apel pro publik, zotri Gashi, dhe luteni vetëvendosjes antar të juaj që mos shajnë që unë kesh jam një shërbys i Vučićit, në kund fakt, o shërbys i Vučićit Albini duke ja hek dy herë shtypjen të cilën e ka pasur në Serbi, nga faktorin ndërkombëtar, në vitin e kaluar mi ja vendos sankcionet, edhe në këtë vit ku dash mund të rrehen Vučićit. Ja ka ndihmuar Albini. Nëse merrni ju shumë seriozisht atë që dikush me qëllime të këqija i poston Facebook, atëre po ju krijon shumë tension, po ju krijon shumë presion dhe nuk është normale. Do thotë ju jeni një person politik, një person publik që këto besoj që nuk duhet as mi lexu, apo duhet thjesht mi injoru. Sepse në Facebook nuk bëhet politika, politika bëhet politika reale, jo, unë nuk jam këshilltari juaj, vetëm po e them. Jo, është ideja, Gashi, jo për të ndërhyrë, po është ideja, ndoshta këtë gjën që e lexon shkrimin. Më lë vetëm një moment, se dua pak të ndalem të kjo pjesa e komenteve që thotë edhe Arifi që ka pasur sulme si shërbëtori Vučić e të tjerë me radhë. Të pjesën e komenteve që e lexon dhe nuk të ndikon, mund ta bëj unë që më ndodh shpesh kur kam biseda me ty apo me dikë tjetër, sepse dua të bëj oponencë për të kuptuar më shumë dhe ndoshta ajo gjithmonë e bëj për arsye ideologjie që ndjek. Kjo s'ka lidhje fare. Unë të bëj oponencë për të kuptuar çfarë mendon ti. Tani, këtë gjë mund ta bëj unë që nuk jam pjesë e politikës, po besoj disi më të vështirë ka zoti Arifi, i cili është pjesë e politikës, dhe s'mund të mbylli një sy kur sheh që mjafton të jetë vetëm kundër një ideje apo vendimi të zotit Kurti për të bërë pro Vučić automatikisht. Se pse ekziston pak kjo ide? Ma thuaj. Ajo është gabim, çdo që e identifikon me Vučićin është thjesht një idiot, sepse kjo nuk është. Edhe nuk duhet asnjë shqiptar, se asnjë shqiptar nuk mundet tjetë si Vučići, se nëse i thu je si Vučići, i bje që je si Miloševiqi. Sepse Vučić është ka qenë ministri Miloševiqit dhe ka politikën e njëjtë vetëm me mjetet tjera. Ne nuk i kemi nga 1 milion vjet, po e dim para pak viteve, tek liçeni i Ujmanit Vučić deklaroi, keni në Google i gjeni, që Miloševiqi si pas ti nuk ka bërë edhe gjëra të këqija, vetëm që si ka realizuar. Dhe që ky tenton mi realizu me mjetet të tjera, se përdorimi i forces dhe i luftës ka kalu, do thot lufta ka përfundu, me 12 qershor 1999, sot 24 vite në Kosovë.
do thot ne kemi pas luft edhe në Preshev, edhe në Bujanovc, edhe në Medvezë dhe luftat nuk bën për gjërat mira, po bën që shqiptarët i kenë të drejta si gjithkund në çdo shtet tjetër demokratik. Dhe nëse Serbia i përdor faktikisht këto gjëra, do thot për ta ngritur tensionin dhe për të përqafë shqiptarët, atëherë ndoshta më së miri po e bën me tashkamujdhnum, me zotin Rama. Nuk e ndam fare. Unë kam çetër mendim aty, unë nuk mendoj që një shqiptar kudo kohë që jeton jashtë shtetit Shqipërisë duhet të akuzojë Ramën për një tradhtar apo për një bashkëpunëtor të Vučićit, sepse kjo çon ujëra. Jo, unë ndërhyj gjithmonë kur nuk ke njëri tjetër oponent zgashi. Tani që e ke, unë nuk ndërhyj për këtë pjesë. Po, zoti Arifi. Ama desha të përfundoj. Do thot, unë nuk mendoj për arsye se Rama është gjak shqiptari, është kryeministër shqiptar me një shumicë votash, ollëhet shtetin shqiptar. Unë nuk besoj që asnjë shqiptar kudo koft duhet të krahasojë një shqiptar që ollëhet shtetin shqiptar me një serb i cili ollëhet shtetin serb, dhe cili është dorës gjatër nga viteve 90 e Miloševićit në këtë vend. Është krahasim idiotesk, me gjithë respekt, krahasim idiotesk nga antarët në shumicë të cilëqen të vëtë vendosit, që e bëjnë këtë në kinë së brojtja asymetrike për Albinin, dhe unë mendoj që kjo është gabim, dhe vendosja është duke ushtruar politika të gabuara në trojet dhe tokat dhe poplin shqiptar. Edhe është duke e marë signalin qartas nga Shtetet e Bashkuara, partnerin ton kryesor, edhe nga Bashkimi Evropian, partnerin ton të tjetër, që Albin Kurti është realizuar politik të gabuar në rajon. Jo vetëm ndaj shqiptarëve intern, por në rajon. Edhe unë nga Lugina e Preshevës, në vitin e kaluar e kom pasur një rast, edhe zotri Gashi është avokat edhe dhe me lexu këtë çështje shumë mirë, se çfarë ka bërë vetë vendosja në Lugin të Preshevës. Kuptoni, neve na ka ndodhur një fatkeqësi me strategjin politike të vetëvendosjes, tash nuk e di është këtë parti apo Albini vetëm në këtë rast, i cili në përmjet asaj që nuk ka dashme pranu asociacionin, dhe këtu vite pika, e ka polarizu komplet debatin me partnerët ton, por edhe mrenda shqiptarëve në troje shqiptare, që në një drejtim apo qeter e ka izolu tendencios Kosovën nga strukturët ndërkombëtare partnerët ton, por edhe nga dashamirët si në Tiranë, si në Shkup, apo në Lugin të Preshevës dhe në Malzi. E kjo është fatkeqësia aktuale. Unë jam i lindur dhe i rritur në Gjermani dhe jam mësuar mi thonë gjërat ashtu që i kuptoj dhe që i mendoj dhe që i ndjej. Edhe unë nuk ndalna me thonë këtë, pavarësisht edhe me miliona njerëz më thonë mund dalë, unë nuk ndalna, ja. Jo, më sigurisht me gjithë respektin për mendimin e juaj të lirë, besoj që si Dorina më herët nuk di ai shi ju në linjë e përmendi deklaratën e Escobarit. Do të është një ndryshim shumë i mirë që Albin Kurti është partner. Është partner i vështirë, sepse ne na duhet tipas të tillë, do të thotë njerëz të tillë. Okay. Më falë që po të ndërprej fjallën, në më vëqë me bo më interaktiv. A këtë që kjo e Skobari që para njave këtë rathtar i kombit nga antarët e vetëvendosit, se gjë e ka bërë atë fjalli, sot është apet më i miri i vetëvendosit. Speditësit të antarët vetëvendosit se po të shkruajnë apo po të lëndojnë, po më po të flasë për politiken zyrtare, do të për deklarimet zyrtare që e Skobari i bën tani. Dhe kjo është di që Albin nuk është ai person që Right, ama a tha Albini zyrtarisht që Albini mdo këtë është ma zyrtari i gjithë vetëvendosit, apo jo? Po, është kryetari vetëvendosit dhe kjo është a tha që është naiv Blinkeni, edhe a tha që nuk kemi probleme shtëpinë e balë, po kemi probleme me emisarët. Me individ? Me emisarët, e tha. Emisarët. Po, okej. Po edhe unë kam probleme me emisarët. Jo. Unë po thamë që politikanë e ndryshojnë strategjinë e tyre, por edhe vetë ndryshojnë vetë vetiju, se zdo thotë, ne kemi pas para ti, e kemi pas një Grenell. E din Grenell kush ka qenë?
Do thot ai që arë ke këtu edhe deklarantës ashtu ka qenë shefi i shërbimeve sekrete për 17 agencione sekrete Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe qëllimi kryesor i tij ishte rrëzimi i Albin Kurtit dhe ishte një marrëveshje që supozoi sipas tij që të bëhet me 4 shtator vitit 2020 në shtëpinë e bardhë ku do të ndodhin dy gjëra sipas tij. Do thot, Serbia do ta pranon Kosovën, do të hiqeshin 4 komuna veriore, ndrimi i territoreve i ke pa do thot do zyrtar shqiptar, Vučićin dhe diken tjetër në për harta të Kosovës të themi kështu me thika, po është term sinonimi, sigurisht që për heqjen apo për sundimin e territorit të Kosovës, veç të një minut, të shpërblim do të ishte anulimi i gjykatës speciale. Tani, ata persona që ishin mbi harta, do thot, s'paku njëri prej tyre nuk është kësaj, do diku tjetër. Okej, bëja dhe pyetjen Arifi se jemi drejt fundit, pa. Veç edhe një fjalë. E that pak më herët që politikanët ndryshojnë. Vetëm pyetjet bënmi mua, jo pyetje për vetveten. Jo, ty po të vesh unë ty, që s'ka asnjë, po kam dëshirë me ditën. E that që ndryshojnë, po a ka ndryshuar Albin Kurti? Po, më sigurisht, po veç ai që s'ka tru, men nuk ndryshon, po çu s'ka ndryshuar. Okej, mirë, besoj e morëm përgjigjen. Shikoj. Dua vetëm të të bëj një fjalë gjermani dhe çdo ditë ndryshon edhe ti edhe unë. Shikoj, parimet nuk duhet më ndryshojnë. Gashi. Parimet kryesorë. Jo, unë ndryshoj sa i përket cilës së bashkuara. Sa i përket Euronews, për shkak të drejtës. Sa i përket Kosovës, pavarësisë, unë nuk ndryshoj. Në ideologji dhe në mendim. Për asociacionin Kurti pak strategjia tjetër po, si drejta e dhe. Po, se po ai morve, nëse ke marrë shumë seriozisht, si drejtën. Televizionin e saj, javën e kaluar, dhe thot, deshnara pika, ato qa paracetën. Këto, tani, ajo pyetje, një sekund, gashi, ja vetëm një moment, jo, një moment. Gashi, se ti ke një problem të fedhës të lë pasaj të flasësh, një moment. Sidorela dhe televizioni ku punon Sidorela tha atë për cilën i është drejtuar si pyetje e Kurtit, i është drejtuar si pyetje e Edi Ramës, i është drejtuar si pyetje gjithë politikanës, sepse ishte një informacion. Okej, mirë, ideja e lajmit non grata, pra te kisha. Po, pra po. Tani, unë duat të rëj vetëm një gjësë e imi drejt fundit. Po, thuaj atë fjalit fundit, zotë Arifi, se ju ndërpreva. Shumë shkurt, po. Pse Albini ka ndryshu në lidhje me asociacionin, edhe pse po ullnohë tashmë si a i ka ndryshu në lidhje me asociacionin Edi Ramës, se e ka për një propozim, një dratë propozim. Pse po ullnohë? Qeka, që faleminderit shumë. Shumë shkurt gashë. Nervozohet Albini Kurti me Edi Ramën, pse Edi Rama se ka shkruat draft për asociacionin fare. Ai tha që e kanë shkru jurista eminent Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Bashkimit Evropian dhe e kanë dërguar në kancelaritë në Francë dhe në Gjermani. Dhe? Po unë e kam thonë, jo atë mund të deklaroj fare. Ai në fund ja ka. Nuk jam zëdhënës si Albini. Ai në fund ja ka. Jo, vetëm pak. Po duhet më rëshë që, a përshë sa mirë bisedojnë me ty, edhe pse do thot me skala. Gashi është me idejnë që duhet t'i dërgoj fillimisht edhe Kurtit, pra duhet t'a dinte edhe Kurti, kjo është ideja. Që që pas dy ditëve këto relaksohen në Gjakov, do thot ka aty pak shto në takimin që ka... Shiko, se jemi drejt fundit dhe përveç se duhet t'ju falenderoj të dyve. Regjia, nuk të dëgjoj, Gashin, më shkëputet her pasere, kujdesemi pak që t'a dëgjoj. Do t'ja japë ndoshta një kopje të këtij drafti Albin Kurtit. Sepse ti vazhdon mendojnë që Kurti nuk e ka parë draftin nga Shi, dhe kjo është e çuditshme. Edhe nëse ka pa, duhet me deklaru që se ka pa nëse nuk është zyrtarisht. Mirë, shiko, përveç se duat ju falenderoj shumë të dyve, me që se kam mundësin dhe të kam në lidhje direkte Gashi dhe ndodhë shpeshi kur kemi biseda bashkë të kam thënë që për shkak të oponencës që unë të bëjë ty, njerëzit mendojnë ndryshe nga politika Kosovës e të tjerë me radhë. Duhet sqaruar një gjë, që të mos mendosh si Rama nuk të bën anti-shqiptare, njësoj si që të mos pëlqesh apo mendosh njësoj si Albin Kurti, kjo nuk të bën të jesh me Vučić. E di që ti se ke. Ditën e premte, kam pasur në studio zonjën Arbresha Kryeziu, në mos gaboj, jam korekte me emrin, të cilës i drejtova vetëm një pytje pas e ajo përfundoj retorikën dhe i thash, a mendoni që Edi Rama e do më shumë Serbin sësa Kosovën dhe përgjigja ishte po. Gashi, dhe kjo është e rëndë kur e thot një deputete. Unë nuk e bëj më pyetjen, po unë po them që pyetjen ja bëra dhe ajo tha po. Pyetjen do ndaloja së bëri nëse ajo do më thoshte jo, po tani fakti që më tha po, askush, dhe unë nuk besoj që ka ndonjë shqiptar që e do Vučićin dhe Serbin më shumë se Kosovën dhe Albin Kurtin. Deputetja e vetë vendosjes më tha po. Tani Sidorela, dhe më na dhe. Faleminderit Arifi.
Faleminderit, faleminderit. Gashi po, përfundoje, më fal. Ajo që ne na dhem Kosovë, ne shqiptarëve, është që paraqitet një afërsi me Vučićin, do thotë e cila ne sigurisht na dhem, dhe nuk mund ta kuptojmë. Mirë po, pyetje të tilla, edhe vetëm dikush i çmendur mund të mendojë që Rama e dhan Serbi më shumë se Kosovën apo që kjo është çmendur. Tadash, unë isha çmendur që e bëra pyetjen, deputetja vetë vendoses ta po. Mendoj sa që Rama e do më shumë Serbin se sa Kosovën. Të falenderoj shumë. Mira, pyetja ndoshta ka probleme me kuptimin e asaj çfarë është përgjigjur, po kjo definitivisht jo, jo, se e shtjelloj, arsyetoj, po do të ta dërgoj unë, do kujdesem të ta dërgoj që ta shohësh. Faleminderit shumë. Gashi, është gjithmonë kënaqësi. Okay. Shumë faleminderit.